Drejtoria vendore e policisë Vlorë vijon goditje të një pasnjëshme ndaj veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve, fal inteligjencës policore. Fshihte kokainë në lokalin e tij dhe ndante në doza për shitje. Vihet në pranga 48 vjeçari. Sekuestrohen gjithashtu 55 doza kokainë dhe municion luftarak. Seksioni për hetimin e narkotikëve në Drejtorinë vendore të policisë Vlorë në kuadër të veprimeve operacionale për parandalimin dhe goditjen e veprimtarive kriminale në fushën e narkotikëve, pas administrimit të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore, organizoi dhe kreu kontroll në një lokal bar kafe në rrugën Demokracia Vlorë, në posedim të një shtetasi që dyshoi për shpërndarje të lëndëve narkotike. Si rezultat, u kap dhe u arrestua në flagrancë një 48 vjeçar banues në lagjen Osman Haxhiu Vlorë. Gjatë kontrollit personal dhe në ambientet e lokalit, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan një sasi lëndë narkotike të dyshuar kokainë, të ndara në 55 doza, si dhe 10 fishek luftarak. Materialet procedurale u referuan në prokurorinë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Vlorë për vepra penale, prodhimi dhe shitja narkotikëve dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe municionit luftarak.